Vendis? Përshëndetja Ida, jemi pozicionuar në hapësirë të biznesit BMO SHVK ku janë sekuestruar si pjesë e bizneseve të shtetasit Ago Gjolaj i cili është në hetim nga prokuroria, siç mund shihet edhe nga pamjet pas meje, kjo është edhe kompania BMO SHVK e cila në faqen e saj pra reklamon dhe tregton shije pije të energjike TC2 dhe importon edhe disa pije të tjera. Këto janë pamjet e kompanisë aktualisht, ku, si që dim dhe si që keni përcjellë dhe ju më përpara, janë sekuestruar 97 automjetet të kësaj kompanie, por edhe pasurit e tjera të zotit të Gjolaj. Ndërkohë që ne po pristim që të hynim edhe në këtë lidhje direkte, në momentin që po pristim përballë kësaj kompanie, pra ku jemi pozicionuar aktualisht, kemi edhe një automjet që rri dhe sillet her pas here duke na monitoruar, mbase nuk ka lidhje me vetë rastin në fjalë, por kjo na bë të dyshoj pasi disa herë që ky besoj, është një raportim krejt normal që po e bëjmë sikurse edhe kolegët e tjerë. Tani, mund të më thuash kush janë personat e tjerë të përfshirë dhe kush është pasuria për cilën ne flasim sot për biznesmen, për shtetasin Ago Gjolaj? Atëherë, sa i përket kësaj pjese në informacione që kemi deri në këtë moment, dim që janë të përfshirë në hetim edhe familjarët e zotit Gjolaj, pra edhe vëllezërit, por edhe bashkëshortja e tij, ku kjo e fundit në vitin 2018, sipas informacioneve që kemi deri në këtë moment, pra dhe të prokurorisë që ka përcjellë për gjithë, është se vetë zonja Gjolaj në vitin 2018 ka blerë një jahtë me vlerën 300.000 euro në Malin e Zi, dhe pikërisht ka qenë shteti i Malit të Zi që ka përcjellë edhe këto informacione në Interpol Tirana për sa i përket kësaj blerje me shumë 300.000 euro, e cila është një shumë që sipas prokurorisë nuk justifikohet tërësisht me bizneset që ato posedojnë, por njëkohësisht kemi sekuestrimin e 97 automjeteve, por edhe pasuritë të tjera të paluajtshme. Pasi duhet theksuar se Ago Gjolaj ka një mori biznesesh të tjera përveç kompanisë BM, me të cilën edhe tregton pije të ndryshme, ndërto edhe pijen energjike TC2 që njihet në treg. Duhet thënë që pikërisht pra duke shoqëruar edhe me pamjet që ne na shoqërojnë në vitin 2020, zyra kombëtare Interpol Tirana ka informuar autoritetet e Malit të Zi, pra siç e cekëm dhe paksa më përpara, për bashkëshorten e zotit Gjolaj. Veç kompanisë BM janë sekuestruar edhe showroomi me sipërfaqe 199 metër katror, si edhe 97 automjete të subjektit. Që në fakt kemi të bëjmë edhe me llogarit bankare të zotit Gjolaj që i kalojnë shtetit dhe po ashtu edhe të pra edhe llogarit bankare të kompanisë. Dhe nga prokuroria po vazhdojnë hetimet për evidentimin dhe sekuestrimin e pasurive të tjera me origjinë kriminale, si edhe dorëzimin e tyre duhet bërë pra përsa i përket të gjitha bizneseve apo llogarive bankare që zoti Gjolaj ka në pronësi të tij, por njëkohësisht edhe familjarëve të zotit Gjolaj, pasi siç e cekëm dhe paksa më përpara, janë të nën hetim përveç bashkëshortes edhe vëllezrit e zotit Gjolaj. Po, Bendis, un po të falenderoj.